mësuar të shohim një Beyoncé me Crazy in Love me një brigadë vajzash të fuqishme që kërcen në mënyrë ekstravagante. Jemi mësuar ta shikojmë Crazy in Love në versionin 50 Shades of Grey, por nuk keni parë asnjëherë një version si ky që do të propozojmë ne, një cover shumë interesant që do ta sjellë në gjithë delikatesën e saj Cindy Marina dhe partneri saj Dioni. Ku jemi live nga stadiumi San Siro për Superndeshin Milan-Juve. Kam munguar një ditë në prova sepse jam këtu si ambasadorja e Oversportit Tivo. Do vi live nga stadiumi direkt për spektakël në Dance Albania. Shpresoj të dal sa më mirë, do jap maksimumin tim si gjithmonë, të dhe shihemi. Pa. Performanca javën e kaluar ishte më e vështirë që kam pa deri tani, shumë ritmike, me shumë energji. 7. Do t'jap 6 pikë se dua që të shkund. Pretendoja që performanca do u vlerësonte më shumë nga juria, por gjithsesi këtë javë do i japim dhe më shumë forcë dhe presim pikë më të larta. Kisha një incident të vogël me fustanin tim, që në fund më hap komplet fustani. Këta janë gjëra që ndodhin dhe në fillim isha pak e mërzitur, sepse më duk sikur me ngatrej me performancën, por më pas e mora me të qeshura, sepse këta janë gjëra që ndodhin dhe the show must go on. Synimi im këtë javë është rikthimi te kupa e bukur e Dance Albania. Be a fool like you. Touching you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling on my pride is I wanna blame. Cause I still don't understand just how you look and do it, no else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you bait me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. I'm looking so crazy loud. Got me looking so crazy loud. Dion, jepi artës pak mikrofonin, artës, Cindy. Claudia, të pëlqeu? Etan, më pëlqyen që të dy, frizant, të freskët, dinamik, energjik. Bravo. Ishte trajtuar si quick step, lëvizje papat ishte të quick stepit. Quick step. I knaqur jetë jermal, si koreografi i filmit Miell me Zezë në Hollywood, ke marrë dhe Oscar. Vajza kishte shumë siguri, korrektez, më pëlqeu, fustani që ndrojnë vend, nuk lëvizi, po duhet kuptojnë një gjë që se nuk e dija dëgjohet në ekran, po këtu në sallë është dikush që sa po mbaron kërcimi, bën... Nga vjen, vjen... A, Castro! A ma mbëj njërë? Mos e bëjmë se... Është për fatë të mirë për të gjithë, edhe për të gjithë. Edhe për të gjithë. Se më besdi se ti. Ose ik, ose ik. Fajnë, ja, se po ndërhyu në performancë vazhdimisht edhe më shpërqendronte. Duhet ta thoja. Shumë bukur, Cindy. Ullu 10. Jo 10. Ilir, atër, le të bëhemi serios në këtë program, Ilir. Jo, bëhem serios ku shikoj ekzekutime tila, ku janë ndërthurje koreografike të vështira dhe për një profesionist,
Mendoj që ti ja dole shumë bukur sot. Mbajte gjithkohës atë që është karakteristika quickstep pupsi. Kishte një amplom të vazhdueshme, konstante, partnerin e shoqërove jashtëzakonisht mirë, ke filluar të përmirësosh kokën, të lesh kokën. Akoma nuk është perfekte, po gjithashtu edhe supet i ke më të ulta. Ke një lloj portamenti më të përpik për sa i përket asaj që ti mund t'japësh dhe gjithkohës kjo vajzë kërcen pullupalc, relevé. Sepse në momentin që në një kërcim tillë do vej taka femra, të themi, takat të rast në tokë, koreografia do kishte marrë fund. Kështu që siç bërë edhe atë butterfly, pa diesh bukur, u mendoj që ti ishe butterfly vet sot. Si ndikush më bukur në San Siro, në Arena Stadium, apo këtu në Arenën e Vallëzimit? Pyetje vështirë, Alket, sepse sigurisht që këtu është një emocion i madh, sepse gjithë ne po e provojmë Vallëzimin për herë të parë, dhe me vërtet është një nga eksperiencët besajun më të bukura që do kalojmë në herë, por mund të them që edhe në San Siro është një emocion i papërshkrueshëm, dhe çdo herë që shkeli në stadium është sikur kur e përjetoj për herë të parë. Me komunitetin shqiptar në LA, në Kalifornia, atje ku jeton familja jote dhe fisi yt në fakt, digjiti, çfarë ndodh kur shohin me klanin në programin ton? Çfarë thon ata për ty? Kush është tifozi më i zjarrt? Mund të them gjithë janë super mbështetës, babi në fakt është. Babi ka ardhur këtu apo jo? Ka ardhur nga Kalifornia sepse nuk rritet dot, erdhi këtu e kam këtu. Hey. Kush babi se shohim? Kemi super. Dhe po më ledhën gjithë, është një fest e bukur, do i them pa tjetër të bëjnë një gjyrim që ta qesim javës tjetër. Si do mos të vazhdosh me babin, të dhe ishte shumë bukur, sa i babi jo duke kështu si djali ri, ishte shumë, shumë në formë. Shumë fit, shumë në formë. Kërcen babi jo, shkon në një salë vallëzimi si Richard Gere të Shalvi Benz, apo shkon në palestër? Shkon në palestër, por nosha mund të sfidojmë edhe me një vallëzim se jo. Shumë bukur do ishte, shumë bukur do ishte. E ftojmë, në qoftë se do të javës tjetër, të paktën në film një demonstrim vogël mund ta bëni. Okej, okay, okay. Marrim vlerësimin për Sindin. Claudia? 8 pik. Voton Ermali? 8 pik. Voton Iliri? Unë do jap 9-ën e parë. 9 pik. Realisht e merituar, për mu. Rezultati shkëlqyer. Faleminderit Sindi. Faleminderit.